Gjatë kësaj periudhe, pjesa më e madhe e kërkesave të emigrantëve për informacion në Bashkinë Shkodër kanë të bëjnë me lejet e ndërtimit. Një fakt i tillë bëhet i ditur nga përgjegjësi i zyrës së integruar me një ndalesë në këtë institucion, Gjergj Kurti. Për sa i përket emigrantëve ose shtetësve shqiptar që jetojnë jashtë Shqipërisë, nuk ka se ka pas një numër shumë të madh kërkesash nga ana tyre. Kërkesat që ato bëjnë janë të lidhura më shumë me informacionin që kërkojnë në lidhje me procedurat për marrjen e leja për ndërtim. Janë kanë dieni që për një periudhë shumë të gjatë kohe ka qenë bllokuar dhënia e lejave të ndërtimit dhe me që kthehen në vendlinje informohen në lidhje me procedurat është hapur apo jo e drejta për pajisje me leja ndërtimit. Por krahasuar me 2 muajt më parë, përgjegjësi Kurti thotë se aktualisht numri i kërkesave është ulur ndjeshëm. Relativisht situata gjatë muajit gusht është e qetë në krahasim me muajin qershor dhe muajin korrekt që ka pas një fluks shumë të madh kërkesa të cilat kanë të lidhura me shërbimet, sidomos në plazhin e Vlipojës. Ndërsa përsa i përket muajit gusht, numri i kërkesave që bëjnë qytetarët ka rënë në mënyrë drastike. Shërbimi nëpërmjet zyrës së integruar me një ndalesë aktualisht ofrohet në Bashkinë Shkodër dhe njësitë administrative Dajçe dhe Velipoj. Ndërkohë përgjegjësi Kurti kërkon sidomos nga banorët e njësive administrative që t'ju drejtohen zyrave në njësitë e tyre, pasi njëjti shërbim ofrohet në të 3 zyrat përkatëse.